ambasada jonë në Holland, që duhet ishte pa dyshim edhe nga pikpamja numerike e masës njerëzore, e stafit diplomatik, duhet ishte në këto momente në një numër shumë herë më të konsiderushëm dhe me kredite shumë më të larta nga që përfaqëson sot, dhe duhet ta parandalonte ose me informacionin që duhet i përcilte diplomacisë shqiptare, qeverisë shqiptare, parlamentit shqiptar dhe gjithë aktorëve të tjerë që sensibilizojnë dhe madje investojnë PR-in kombëtar për këtë çështje, Maqedonia fqinje, Maqedonia e Veriut, ka rreth 4 milion euro në vit të përcaktuar për të ashtuquajtur turizëm midis Hollandës dhe Maqedonisë. Dy linja në javë, në ohër, që e ofrojnë masën e turistëve hollandez drejt territorit të Maqedonisë së Veriut. Pra, është një rast shumë i posaçëm. Madje unë po të bëj dhe një, kush është ambasadorja e Shqipërisë në Hollandë? Jo, ka shumë rëndësi. Sidomos pas ka shumë rëndësi. Ka shumë rëndësi. Nuk e di në Shqipëri kush është ambasadori, apo unë e di që është edhe Dimir që është ambasadore. Kjo është e pamjaftueshme. Shqiptarët e kanë ditur në çdo kohë se kush është ambasadori më i rëndësishëm i Hollandës në Shqipëri, në përgjithësi, sidomos në periudhën para 10 vjetëve më parë. E dinim pse, sepse ishte një diplomat potent, ndërhyrës. Ambasada e Hollandës në Shqipëri është ambasada që ofron setin e projekteve më të mëdha ndër gjithë ambasadat e Bashkimit Evropian në Shqipëri.